162 pika bastesh dhe kazino rezultojnë të operojnë në bashkinë e Korçës. Këto pika, si pas deklaratës e kryeministit të vendit Edi Rama, pas datës 1 janar të vitit 2019, do të pushojnë së funksionuari. Qeveria ka depozituar në parlament projekt ligjin për mbylljen e pikave të basteve deri në datën 31 dhjetor të vitit 2018. Krahas projekt ligjit për lojrat e fatit, në kuvent është depozituar dje dhe nisma për izolim total të personave të dënuar për përfshirje në krim të organizuar. Këto i ka bërë të ditur në media sociale ditën e sotme kryeministri vendit. Sipas ligjit, duke nisur nga data 31 dhjetor, do të pushojnë së funksionuari të gjitha kazinot elektronike. Ndryshimi përfshin edhe bastet sportive, si dhe çdo lloj basti për xhogarta ashtu quajtur me pistë me kuaj. Janë vetë qytetarët ata që përshëndesin këtë nismë. Ku marrin janë ata të mbyllin? Se u prish të rinia ditën e natën në kazinot. 30 vete po vjen për kafenera, në për këto të basteve, po ama si të shikojmë e dëgjojmë të tërë të rinjtë, po shkatërohet rinia fare. Mos hapen me. Ti më hap punë të mbyllen këto, se me mbylla i pa i me atë biznes, me atë që ka hapur, merë mbam në shtëpinë. Mirë bërën që mbyllen. Do thuasht i pse. Mirë njëri që ka edhe e përbalon, po një që s'ka. Edhe moshatarët e të shkojmë vëndë s'ka dina? Po. Qa moshe këti? 16. Gjatë kësaj periudhe tranzitore nuk lejohet hapja e pikave të reja sekondare për ushtrimin e aktivitetit nga shoqëritë e licencuara për kazino elektronike dhe bingo tradicionale. Pikat që mbyllen për këtë kategori gjatë periudhës tranzitore nuk mund të rihapen.